S'ke Po guxim. ju puthët Pse s'ke bashkë, guxim? s'është puth me njeri. Pse s'ke guxim? Ta zgjedhim, Jo, s'ka me problem. kë- me kë jam Pse s'ke fejuar guxim? jashtë? Jo, ma thuj ti, pse s'ke Aman, guxim? aman, aman, Pse nuk del aman. hapur? Aman, Pse s'ke aman. guxim? Dil hapur. Të hapur. Dil hapur, valla. Ja. Më hapur se kaq? E, mër pis. A do një pozicion të shtrirët apo të prirët? Si e E, do? mër pis, çun. Ik ai. Ik Luni gjimnastçe. Kaladi Brançe. Do merret me mu ky. Më këta, ore ju jeni në vete? Kujt i dilni përballë? Kush merret me fituesin? Ta s'llogarisin moj, nuk din. Po kush merret me fituesin? Ti kishin fut në me fituesin. Ti kishin fut në makinë llogaritëse me vete që para se të vinte unë të bëjnë një kalkulim. Vërse lonja. Bëjnë një kalkulim, ju mbushën sytë me lot, pse vallë? Nuk të, ku të përballon dot njeri ty, mor bir? Au, pse, Kush të mban, shumë miza kush të mban ty, mor bir? Miza, mushkonja, kanë hy shumë. Kush të mban ty, mor? Qeliz. Kanë hy miza, Je qeliz, o vëllai. Sulm. I tha një Bravo Vicelo, bravo Danja. Sulm, kibernetik. Bravo, grupi Aventura. Ky është grupi Aventura. Shite familjen këtij, motra saj, Grupi Aventura. rehabilitimi këtij, ky është grupi Aventura sot. Grupi Aventura. Kjo është antivlera sot. Për Ja, kjo është antivlera. Antivlerë kokë A do na këmbë. bashkohesh? Kokë Do na këmbë. bashkohesh për Goja aventurën. qelb, trupi qelb. Do na Kjo është bashkohesh për antivlerë. aventurën. Bravo të qoftë. Do na bashkohesh Kjo për është antivlerë. aventurën. Po, po, unë me ju. A do na bashkohesh Unë për i ika vllai, aventurën? ka dy javë që ta kam vu vizën. Ajo vazhdon ajo se është niveli i A lartë. vash mos i pi ato që ve.